Vinire e vinire, të gjithë pushuesit në plazh të bëhen gati për të folur non-stop. Sepse me Vodafone Club, për vetëm 700 lek, ju përfitoni 1000 minuta për të komunikuar me të gjithë miqtë tuaj Vodafone Club. Por jo vetëm kaq. 30 minuta të tjera drejt të gjitha rrjeteve kombëtare, pa paguar asnjë tarifë fillestare për telefonat apo kosto të tjera të fshehura. Mjafton një telefonat në 15112 dhe me Vodafone Club kjo vlerë është non-stop. Është moment yt, është Vodafone. Apo filloj, merë pjesë dhe ti. Merë një Coca-Cola dhe brrrr. Bëj më bukur nga të gjithë brrrr. Dhe gëzoj me miqtë të tu. Kodi brrrr është nën tap, nën etiketën e shisheve të qelqit, apo nën hapsen e kanaqes. Fito 50.000 frisbee, 50.000 boomerang, 3.000 karta sim Eagle Mobile dhe 10 ultime në Charm & Shake. Bo pjesë brrrr mania. Një birë Norga. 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 Po ju a kam thënë, more. Pini Norga, mos pini mënt. Prodhuar nga AB Group.